Me ditë e tani në Kosovë, përfaqësues të serbëve në veriun e vendit po mbajnë të bllokuara disa nga rrugët kryesore të zonës, në shërim proteste ndaj arrestimit të një pjesëtari të këtij komuniteti në ndyshimet për përfshirje në krim të organizuar. Arrestimi i cili nga autoritetet vendase dhe ndërkombëtare u cilësua si pjesë e luftës kundër krimit të organizuar, nxiti reagimet të serbëve në veri të cilët kundërshtojnë çdo përpjekje për vendosjen e autoritetit të Prishtinës në atë zonë. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Pjesëtarët e komunitetit serb në komunën e veriore të Zubin Potokut mbyllën sot për një orë rrugët në veri në shenjë proteste ndaj mbajtjes në arrest të një afarisi nga kjo zonë i dyshuar për përfshirje në krim të organizuar. Përfaqësues të një shoqate të afarisëve nga kjo komunë thanë se ky bllokim do të vazhdojë edhe ditëve në vazhdim përderisa misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit të mos lirojë Jevro Panteliçin, i cili dyshohet për krim të organizuar, pastrim parash, kontraband me karburante dhe shmangje të taksave. Arrestimi i Panteliçit ka mesi këtij muaji nxiti shumë reagimin e veriku përfaqësuesit serbë cilësojnë të papranueshme që serbët të arrestohen për fshehje të taksave ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës që serbët nuk e njohin. Zyrtarët e Ulexit dhe qeverisë së Kosovës thanë pas këtij arrestimi se do të jenë të pakompromisë në luftën kundër krimit të organizuar në tërë Kosovën. Vendosja e sundimit të ligjit në veri vazhdon të jetë një prej sfidave kryesore, edhe më shumë se 3 vjet pas pavarësisë së Kosovës, veri i vendit ka mbetur jashtë rendit kushtetues të saj për shkak të refuzimit të qytetarëve serb për të integruar në jetën politike në shtetin e ri. Ditëve të fundit janë riaktivizuar idetë për ndarjen toksore të Kosovës. Këto idetë hedhur nga përfaqësues të qeverisë serbe kanë nxitur reagimet e autoriteteve të Kosovës, cilët thonë se tërësia toksore dhe statusi i Kosovës janë çështje të padiskutueshme. Reagimet janë nga më të ndryshmet edhe brenda vetë komunitetit serb. Derisa përfaqësuesit e serbëve në veri nuk e hedhin poshtë një mundësi të tillë, serbët në pjesën tjetër të Kosovës thonë se ndarja toksore saj do të ishte në dëm të vetë këtij komuniteti. Autoritetet ndërkombëtare thonë se veri është dhe do të mbetet pjesë e Kosovës, duke hedhur poshtë dhe mundësi të ndarjes së tërësisë toksore të shtetit të ri. Por ata thonë se veri do të jetë pjesë e bisedimeve që po zhvillohen aktualisht ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Diplomacia evropiane i sheh këto bisedime si një mundësi për shkrirjen e marrëdhënieve të ngrira ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat siç thuhet duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, por bashkëpunimi rajonal dhe sundimi i ligjit janë më rëndësi thelbësore për realizimin e këtij synimi. Për Zrin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.